Këtu procedura e amandamenteve kam baruar me leximin e dytë. Që që s'më në bëjnë atë. Po që se ju keni ambicje dhe keni dëshira që të inkorporoni vërejtjet e presidentit në liqë, atëherë mund t'i ktheni debatimit të vërejtjeve aje që i ka bërë. Po që se ju i hudhni poshtë atë vërejtjet atyri, si të pabaza, se s'ka qenë konsenzusi juj, kujtë deputetet e mërosi bëjnë amandamente? Kujtë? Kam baruar procedura amandamenteve. Kryetari i shtetit nuk ka të drejt për propozoje liqë. Tash, është një qudi, unë nuk e di pse s'reagoni ju. Deputetet e vëmëros kanë bërë amandamente në vërejtjet e presidentit. Kjo nuk ekziston askund në botë. Nuk mund bësh amandamente në vërejtje. Procedura votimit kanë baruar. Kanë baruar. Kanë bërë regulore të rritë kuvendit, edhe ati kanë komplikusë. Nuk ka, kushe, asë një farë regulore këtë nuk mund të ktheje, ligjin të votosh dyherë. Do të votohet aty, do të votohet shumica parlamentare, po ne qëndrojmë në atë që e kemi votuar, vërejtjet e presidentit nuk pranohen, udhëm po është kretë. Edhe këtu kam baruar.